Një intelektuale dinjiteti së cilës nuk ka të bëjë me titujt dhe parat, ama liria si pasaj më së shumti ka të bëjë me dinjitetin. Lea Ypi, vajza nga Durrësi që sot përmes lirisë por i sjell kujtimet e saj, të vëzhguara në një mënyrë krejt tjetër nga ç'kemi mësuar të dëgjojmë, me nuanca politike. Pas largimit të saj nga Shqipëria, Ypi u bë profesoreshe teorive politike në Shkollën Ekonomike të Londrës. Sot ajo ka kryer studimet e doktoraturës në Institutin e Universitetit Europian të Firencës në Itali dhe në vitin 2011 ka marrë titullin profesor i asociuar në filozofi pranë Shkollës së Kërkimit të Shkencave Sociale në Universitetin Kombëtar Australian. Përvoja e saj 10 vjeçare në Shkollën e Ekonomikës dhe Shkencave Politike i ka dhënë mundësinë që të kalojë për masat e të qenurit lektore, duke marrë edhe pozicione drejtuese sidomos në fushën e sigurimit të cilësisë në arsimin e lartë. Emri i saj sot është në qendër të vëmendjes në Shqipëri dhe jo vetëm, për shkak të botimit të librit Free, në shqip të lirë, të rritesh në fund të historisë. Një libër që në një kohë rrufe ka rëmbyer vëmendjen e botës letrare në nivel ndërkombëtar. Të lirë është botuar nga një prej shtëpive më të rëndësishme botuese, Penguin Books në Londër, si dhe është përkthyer menjëherë në disa gjuhë. Shtëpia botuese Dudaj e ka sjell atë në shqip të rishkruar nga vetë autorja. Rrallë ndodh në botën e letrave që një libër të botohet njëkohësisht në kaq shumë gjuhë, numri të cilave pritet të shtohet. Kemi të bëjmë një libër autobiografik, në cilin flitet për periudhën 1980-1997, në një vend të izoluar si Shqipëria komuniste e asaj kohe. Në pjesën e parë të librit të rrëfen një fëmijë 11 vjeçar, Lea, një vajzë e lumtur në botën e saj që do atdheun partin, xhaxhin Enver dhe Stalinin, por që ka një mungesë. Në shtëpinë e saj nuk ka foto të xhaxhit Enver, dhe Lea nuk ka të afërm partizan që të tregojnë historinë në 5 maj, ditën e dëshmorëve. Në të kundërt, mbiemri i saj është i njëjtë me atë të një tradhtari dhe kolaboracionisti që quhet Xhafer Ypi. Pjesën e dytë të librit, fëmia dal nga dal bëhet adoleshent, ndërkohë që statuja e Stalinit ishte pa kokë dhe statuja e Enver Hoxhës të rigjet zvar nga demonstruesit. Të lirë nuk është një libër subjektiv. Një galeri e tërë personazhesh janë aty brenda bashkë me Lean. Humor, përjetime dhe refleksione filozofike gërshetojnë brenda një libri që gjen shumë përdorime. Por në fund është një rrugëtim në kërkimin e kuptimit të lirisë dhe të vlerave që i bëjnë njerëzit jo vetëm detyrimisht të barabartë, por që të kenë liri të barabartë. Në një farë mënyrë më duket sikur kam bërë një rrotullim të plotë. Kur përjeton ndryshimin e sistemit një herë në jetë, fillon të besosh se ai mund të ndryshojë sërish. Të luftosh cinizmin dhe apatin politike kthehet në atë që për disa quhet detyrë morale. Për mua, është më tepër një lloj borxhi që u kam atyre që nuk jetojnë më. Që sakrifikuan gjithçka pasi nuk ishin apatik, nuk ishin cinik, nuk besonin se gjërat rregullohen vetëm kur i lë të marrin rrjetën e tyre, thot Lea Ypi në fund të librit. Nëse rri duar kryq, përpjekjet e tyre do t'i mbulojnë harresa, jetët e tyre nuk do të marrin asnjë kuptim. Bota ime është po aq larg lirisë sa ajo së cilës u munduan t'i largojnë prindrit e mi. Të dyja dështuan, por dështimet e tyre morën forma të ndryshme dhe pa i kuptuar ato forma, do të mbetemi gjithnjë të përçarë. E shkrova këtë histori për të shpjeguar, për të pajtuar, për të vazhduar betejën, përfundon ajo. Dje për herë të parë hyra në vilën e Enver Hoxhës, edhe ishte një sallë e mbushur plot me njerëz atje dhe ndërkohë ishte gjithashtu e rrethuar nga libra. Në njërën anë ishin vëllimet e pafund të ditareve politike të Enver Hoxhës, krah për krah me vëllimet e politikës dhe politikës jashtme të Francës nga fillimi i shekullit deri në vitin 20. Në anën tjetër, në një kënd, në një tavolinë, pristin librat e Lea Ypit të lirë të rritesh në fund të historisë. Në fakt, ishin këto libra që ishin bërë sebepi për të na mbledhur mbrëm në një takim, për të dëgjuar autoren, po për të dëgjuar edhe reflektimet atyre që kishin patur fatin të lexonin fillimisht këtë libër. Ndërsa sot e kemi Lea Ypin në studio, këtu, në Spotlight. Përshëndetje, Lea, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit. Kujt i vajti mendja që pikërisht tek vila Enver Hoxhës të bëjë prezantimi i strëmbesës së Xhafer Ypit?
Kjo ideja e prezantimit në vilën e Enverogjës lidhej me një ëndër që ajo vajza e vogël që shikoni aty me shall pionieri ka patur kur lexonte një libër që ndoshta disa nga shikuesit e mbajnë mend, që e kishte titullin Për shokët e mi pionier. Dhe ai libri, nëse ju kujtohet, ka patur edhe fotografi brenda tij. Dhe në disa nga ato fotografi kishte gjaxhin Enver që pozonte me shumë i rrethuar nga shumë fëmijë. Dhe ajo vajza që është personazhi i këtij libri, e ka kaluar fëmirin e saj duke kërkuar që të ishte një nga fëmijët e atij libri, të shkonte në shtëpinë e gjaxhit Enver, ta vizitonte ato, të kishte mundësi të fliste, të ndjente dorën e ngrohtë, të kishte mundësi të fliste, t'i tregonte sa shumë e donte partinë, sa shumë e donte gjaxhin Enver, sa shumë besonte në komunizmin në Shqipëri dhe në faktin që ajo ishte një pionierë shembullore dhe priste që edhe ajo të bëjë një qytetare shembullore e Shqipërisë socialiste. Në të vërtet, ajo vajza nuk e kishte kuptuar dot kur, sepse ishte e pamundur për të që të shkonte në shtëpinë e shokut Enver, dhe sepse ishte e pamundur për një gjë shumë themelore që ajo nuk e kishte kuptuar dot kur, sepse prindërit nuk e kishin thënë dot kur, dhe kjo kishte të bënte me faktin që ajo vinte nga një familje që quhej armike klasës, familje nga njëra anë borgjeze, nga anë tjetër aristokratike, dhe prindërit e kishin fshehur këtë të vërtet gjatë gjithë fëmirijës së saj, sepse ajo është një fëmijë që beson se jeton e lirë në një familje që është shtypur dhe në një shoqëri të shtypur. Kjo ishte ëndra e fëmirisë dhe për mua kishte një domethënie simbolike shumë të rëndësishme kthimin atë shtëpi, sepse për atë që kanë lexuar komedinë hyjnore. Po, kthimi sikur ke jetuar në atë shtëpi. Po, për mua, domethënë simbolika kishte të bënte me kthimin atë shtëpi për një arsye që dua ta shpjegoj, në komedinë hyjnore të Dantes, Ferri është aty ku shkojnë njerëzit që kanë kryer krime, që janë sjellë në mënyrë jo të moralshme në jetën e tyre, që i kanë bërë dëm të tjerëve, dhe dënimi që ata marrin në ferr, të gjithë ata që janë në ferr, kur Dante shkon me Virgjilin dhe Virgjili i shpjegon pse është në këtë rreth, janë mëkatuesit, në këtë rreth janë ato që kanë tradhtuar, në këtë rreth janë ato që kanë vrarë, në këtë rreth janë ato që kanë vjedhur. Gjithmonë dënimi është e kundërt e asaj që ata kanë bërë në jetë. Dhe unë mendova, sikur Enver Hoxha të jetë në ferr, nëse ka ferr, Enver Hoxha duhet të jetë aty brenda, besoj unë. Kush do të jetë dënimi që ai mund të marrë në ferr? Dhe mendova se dënimi që ai do të merrte ishte që një armik e klasës, një përfaqësuese e një familje, një shtresë shoqërore që ai e kishte shtypur, e kishte vrarë, e kishte luftuar, do të kthehej në shtëpinë e tij për të folur për rëndësinë e ideve të majta. Dhe në një farë mënyrë për të kundërshtuar atë që ai kishte thënë, sepse Enver Hoxha kishte një kuptim shumë të qartë të çfarë ishte e majta, çfarë ishte revizionizmi, çfarë ishte imperializmi etj etj, dhe do të vinte me një konceptim komplet tjetër të çfarë është e majta, çfarë është socializmi, që nuk kishte asnjë lidhje me materializmin dialektik në të cilin besonte ai. Dhe që pikërisht kjo përfaqësuese e këtij brezi do të ishte aty jo vetëm duke folur për të majtur, por edhe duke shitur një libër. Pra, jo shokët e për shokët e mi pionier, por në një farë mënyrë një lloj kthimi i për një lloj përmbysje e librit për shokët e mi pionier. I yti, edhe ky një libër kujtimesh të fëmijërisë, siç është Për shokët e mi pionier apo Vitet e vegjëlisë, po duam ta çojmë këtë. Po, Për shokët e mi pionier, nëse keni parasysh, ka edhe Shokun Enver, unë mbaj më shumë mirë, kam shumë të gjallë sepse kam ndërruar shumë ato libër kur isha e vogël, ka një pionier në kopertinë. Dhe për mua ishte një përmbysje simbolike shumë interesante, shumë e rëndësishme dhe besoja edhe sikur gjyshi dhe baba im dhe para. Ëndra u kthye në një akmarrje dhe dyra akmarrje madje. E para e punës sepse shkonte pinjollja e një familje tërsisht e zezë quaj në atë kohë, e deklasuar në të gjitha kuptimet, qoftë aristokratike, qoftë burgjeze, dy herë deklasuar. Nga ana tjetër një zonjë e cila vjen aty dhe flet në fakt jo për vlerat e aristokracisë dhe të burgjezisë, po për vlerat e të majtës, të cilat Enver Hoxha e mbante veten gati e quante si një lloj, domthonë në qoftë se kishim Marxin, Engelsin, Leninin, Stalinin, duhet të kishim vënë dhe u propozua atëherë të vijej edhe Enver Hoxha si një nga këta klasikët e marxizëm-leninizmit në botë. Ishte kjo lloj hakmarrje brenda? Po, unë nuk do ta quaj hakmarrje, sepse nuk kam ndjesi hakmarrje, nuk ndjej nevojë për hakmarrje dhe nuk besoj që hakmarrja është mënyra më e mirë për të përparuar në shoqëri. Do ta quaj një përmbysje simbolike
për t'i dhënë një mësim, një lloj shembulli dhe përmendimin tim për mbizja simbolike ishte pikërisht fakti që aty është një libër që quhet Të Lirë dhe që paraqit një vajzë me shall pionieri si ajo vajza në kopertinën e librit për shokët e mi pionier. Ajo që më bën përshtypje te libri është që e ke dua të them një gjë, po e bëj kështu si parantezë. Unë do kursehem shumë dhe do të ftoja të kurseheshe shumë për ta treguar librin sot në studio, sepse libri është më mirë të lexohet se sa tregohet. Unë kam njohur shkrimtarë të cilët shkruajnë shumë mirë, po në fakt janë tragjedi kur e tregojnë librin e tyre. Nuk është rasti i yt. Megjithatë, për të mos e hequr shijen që dhe unë kam të këtij libri, ne do kursehemi për treguar librin sonte në studio. Por nga ana tjetër, disa reflektime dhe mund t'i bëjmë mbi të, duke dhënë disa, le të themi, disa elementë që njerëzit edhe e shtojnë kuriozitetin. Por ajo që më bën përshtypje është kjo gjë që u desh kaq shumë kohë. Nga vitin 97, kur ti u largove nga Shqipëria, deri tani që jemi në vitin 2021, nuk e di sa kohë ke punuar me librin, por u desh kaq shumë kohë që ti të bëje një libër. Dhe nuk e di sa të lehtë ke pasur ti që të ktheheshe, sepse një nga gjërat e magjishme që ka libri brenda është që ti e ke rrithirur leja në kësaj moshe. Dhe në fakt nuk tregon ti, tregon kjo, të paktën pjesën e parë të librit, po edhe pjesa tjetër e cila është adoleshenca, po pjesa e parë e librit, se në pjesën e dytë ndihmon dhe ditari. Po në pjesën e parë të librit është kjo leja që tregon. Si ka ndodhur gjithë ky akumulim dhe pastaj rikthimi tek ajo leja e vogël, 11 vjeçare saç është djali i yt tani? Mendoj se libri është pjekur brenda meje për një kohë shumë të gjatë. Në një farë mënyrë ka qenë një kombinim i mendimeve, teorive, librave filozofik që unë kam lexuar. Unë kam ikur nga Shqipëria në 97-ën dhe kam shkuar në Rom për të studiuar filozofi. Dhe kisha arritur në një pikë në karrierën time që ishte ideja më e rëndësishme me të cilën merresha nga ana konceptuale, ishte ideja e lirisë. Dhe çfarë do të thotë ajo e mishëruar në sisteme të ndryshme politike dhe brenda njeriu si individ. Kur arrita në momentin që fillova të shkruaj këtë libër dhe e fillova si një libër që do të ishte vetëm libër filozofik rreth idesë së lirisë në këto dy sisteme, në sistemin socialist dhe në sistemin liberal kapitalist, po themi, kuptova që shumë nga shembujt kur mendoja si për deformimin e lirisë, si për lirinë si ideal, ishin shembuj që vinin nga familja ime, nga shoqëria, nga shkolla, nga vendi ku isha arritur dhe ku kishin në një farë mënyrë marr formë këto ide. Dhe kur fillova të shkruaj atë libër, idet u bën objekte, ndjesi, portrete, personazhesh, diçka shumë ndryshe nga mënyra filozofike se unë kisha shkruar libra të tjerë. Në fund gjithë librat e mi përpara këtij libri kanë qenë libra thjesht filozofik që trajtonin tema drejtësia globale, çfarë është demokracia, çfarë është liria, si duhet konceptohet barazia në të gjithë botën, çfarë vlerë ka nacionalizmi etj. Etj. Nuk po zgjatem, në fund të gjitha ishin tema abstrakte dhe kur fillova të mendoj për lirinë si koncept abstrakt, ai u kthye në jetë të gjalla. Dhe arsyeja për të cilën libri është shkruar me zërin e kësaj vajzës, pra jo me zërin tim të sotëm, është sepse nëpërmjet personazheve të ndryshme të librit, kam dashur të paraqis ide të ndryshme të lirisë. Dhe nuk doja që unë si akademike, si filozofe, si dikush që e ka një lloj ideje se si shtjellohet liria nga ana filozofike, të impononte mendimet e saj atyre personazhe, sepse të gjitha ato personazhe kanë ide të ndryshme për lirinë, secili e koncepton ndryshe, secili mendon se arrihet ndryshe, secili beson në një model shoqërie në të cilin ai mund të arrihet. Dhe unë nuk doja që leja e sotme, akademike, profesoresh, filozofie, etj., ti tregonte rrugën këtyre personazheve, sepse në një farë mënyre, libri është lufta e tyre për liri. Dhe unë nuk doja që si personazhe, autorit i shtrëngonte dhe ti detyronte në një sistem në të cilin ato thjesht reflektonin idenë e autorit. Dhe mënyra më e mirë për ta bërë këtë ishte që të kishte një vrojtuese, që është kjo vajza e vogël 10-11 vjeçare, që vetëm sheh gjëra dhe merë shënime dhe e zbulon të vërtetën pak nga pak. Të kjo është pak a shumë ideja dhe kjo është arsyeja. Kjo është impostimi se si u rikthye leja 11 vjeçare në atë kohë. Megjithatë, ne do kthehemi tek libri, por unë dua ta nis në fakt këtë intervistë me aty ku libri përfundon, që është vitin 97.
dhe është pikërisht ajo ku ti thua në libër që është periudha më dramatike për ty vetë si individ, po natyrisht edhe për shoqërinë shqiptare në atë periudhë, një periudhë kolapsi total ku në qovë se në thejnjishi kishte pasur një 90-a në thejnjishi për mbysje madhe, kishin pasur një shpres, këtu kishte humbur shpresa. Dhe ti hike pikërisht në këtë kohë, hike në shpres humbur në Shqipëria. E odhe edhe një gurë mbrapa në atë kohë dhe the nuk ja shohë më sytë këti vëndi? Në një farë mënyre, nuk e di nëse kisha hedhur gurin, më shumë më kujtohet si një periudhë konfuzioni e zakonshëm dhe krize besimi në çdo gjë. Dhe kjo ishte edhe arsyeja në fakt në një farë mënyre që unë zgjodha të studioj filozofi. Në 97-ën juve ju kujtohet, çdo gjë kishte ishte shkatërruar, dëgjoheshin Kalashnikov kur unë përgatisja provimet e maturës, vinin fishek Kalashnikovësh në parvazin e dritares, ne unë flija gjumë dhe mbajmë mend që gjyshja më thoshte vetëm largoje pak shtratin nga dritare se mos të bjerë i plumbi. Dhe ndërkohë, në të njëjtën kohë përgatitesha, kisha mbaruar gjimnazin, përgatitesha për të zgjedhur të ardhmen, degën që do studioja. Pa menduar që do ikej jashtë, apo e mendoj? E kishim si ishte një plan, ishte edhe rrezikshëm sepse i mati ishte deputet atëherë dhe ai kishte edhe ato frikat që si do ta bëjmë në Shqipëri e tjerë. Domethënë kishte një ide që mund të shkoja jashtë shtetit, por nuk kisha zgjedhur degën e studimit. Dhe mbaj mend që e kisha shumë të vështirë të zgjedh degë konkrete, sepse nuk e shihja dot vetën në asnjë profesion. Domethënë ishte një situatë krize aq e përgjithshme, jo vetëm shoqërore, por në një farë mënyrë edhe besimi dhe identiteti vetjak, që më bënte të pamundur të mendoja po mirë doktor, për çfarë do më duhet doktor ose inxhinier, për çfarë do bëjmë inxhinier ose ligji, avokat, këtu kjo është një shoqëri ku ligji nuk ekziston më, shteti nuk e kontrollon më forcën, përdorimin e forcës, dhe të gjitha këto profesionet, unë kisha vetëm pyetje dhe duke lexuar në atë periudhë lexoja edhe libra, kisha filluar lexoja pak libra filozofie, kisha kuptuar që filozofia është lënda në të cilën shtrohen pyetje. Dhe me qenë se unë kisha vetëm pyetje në atë periudhë, vendosa që të studioj degën në të cilën do të mësoja se si shtrohen pyetjet më mirë. Dhe se si... Jo për të marrë përgjigje, po jo për të shtuar pyetje. Dhe mbaj mend shumë mirë bisedën me Timat, kur i thash që kisha vendosur që do studioj filozofi, dhe ai pati një alarm të përgjithshëm, jo vetëm nga ana pragmatike, sepse thoshte filozofia nuk është zanat, merë zanat, që do bosh me filozofi, ku do shkosh, kjo ishte njëra aspekt, po aspekti tjetër që ishte më i rëndësishëm për të, ishte fakti që për Timat, filozofia ishte marxizëm-leninizëm. Dhe me qenë se ne ishim familje e persekutuar, a i sa i rëshkon të thoshe Lea ka vendosur të studioj filozofi, të afrëmit i thotë, po qëta e o shkollë partije? Sepse në Shqipëri, atëherë filozofia dhe tekstet filozofike që ishin ekzistuar për shumë vite, më thënë gjatë gjithë periudhës të diktaturës, ishin vetëm tekstet e Marxit, Engelsit dhe Leninit dhe Enver Hoxhës, dhe nuk ishte asnjë ide tjetër se çfarë mund të jetë filozofia për te marxizmit. Dhe unë mbaj mend që mundohesha sepse unë sapo kisha filluar lexoja libra italisht, jo Platoni, jo Descartes, jo këto filozofët e traditës, klasikët e filozofisë, po themi, dhe me më që thosha, ba, por nuk është filozofia vetëm Marxi, nuk është vetëm Lenini, bilen Lenini së është fare filozof, nuk është kisha, dhe a i ngull të kam që unë e kisha gabim dhe e kisha bërë një loj premtimi që nuk do të merësha me Marxin, që nuk kam arritur të mbaj mirë dhe ashtu si që duhet. Po pse pastaj shkove tek Marxi? Në libër ke një pasazh ku thua që ishte një rreth miq në Itali i cili të afroi për të lexuar Das Kapital, kapitalin e famshëm të Marxit, dhe kur vajte atje që në parathënie që fillove të lexoje, në fakt të gjitha ato koncepte që Marxi kishte të hedhura, aty në fakt ty të ngjalleshin dhe të bëheshin personazhe. Personazhe të cilët i kishe njohur, me të cilët i kishe jetuar në Shqipëri. Pse u ngjite kaq shumë pas Marxit? Një njeri i cili në fakt ka jetuar në një shoqëri që prej Marxit të paktën atje vën fajin, prej Marxit ka vuajtur. Prindrit e tu të cilët ytat ishte i pari që thoshte çdo ti me Marxin, i premtove që zdo ishe me Marxin, dhe ti vajte pikërisht te Marxi. Po, është tani... gati si një martese pa dëshiruar për familjen. Po, është në fakt. Duhet ta shpjegoj pak
shkurt, shpresoj dhe qartë nga ana filozofike se si arrita unë tek Marksi. Unë fillova me Kantin dhe autori që më interesonte më shumë ishte Kanti dhe arsyeja që më interesonte më shumë Kanti është sepse në themeli I filozofisë Kantit është ndryshimi midis esencës dhe aparencës. Që do me thënë? Ajo që është siç është gjëja në vetvete dhe si e perceptojmë ne nëpërmjet shqisave. Për shembull, kjo shishje, ne nuk e dimë se si është, po ti heqim shqisat, faktin që e prekim, e shohim, e ndjekim, pra kemi një eksperiencë. Dhe për mua, pra dhe për ata që lexojnë librin, kjo mund të jetë një çelës për të kuptuar. Një nga temat kryesore të librit tim është ndryshimi midis si e perceptojmë diçka dhe si është ajo në vetvete. Si e perceptojmë lirinë dhe çfarë do të thotë ajo në të vërtetë, përtej eksperiencave historike, politike. Do të kantiane në këtë libër më shumë se marksiste. Po, tani unë po shpjegoj pak itinerarin, unë jam edhe kantiane dhe marksiste, por Kanti, do më thënë, kjo është thelbi filozofisë Kantit dhe ideja është që e vetë një gjë që ka rëndësi për te shqisave, për te interesave, për te veçorive që ne marim nga eksperienca, është liria, sepse ajo është një koncept moral që ne e kemi brënda vetës. Dhe kjo është edhe një ide tjetër në libër, që liria e vërtet është liria që njeriu gjen brënda vetës në përmjet moralit. E para dhe e dyta është duke gjetur nëpërmjet moralit në vetvete, ne përpiqemi të ndërtojmë shoqëri të drejta që reflektojnë sa më tepër këtë liri morale të individit dhe marrëdhëniet morale midis individëve. Kjo janë konceptet Kantit. Po, pak a shumë, do më thënë të kombinuar me teoritë e mia, se unë më fillova me Kantin, por edhe Kantin e zhvillova e... Po Marksi kur doli rrugë? Po, tani Marksi është... Marksin e të na jep një loj analize empirike shoqërore të shoqërisë kapitaliste, në të cilën shpjegohet cilat janë padrejtësit shoqërore, pse është I pamundur që liria të realizohet për të gjithë individët, pse ajo përjashton disa dhe I jep avantazhe disa të tjerëve. Dhe ky kombinimi është I Kantit me Marksin, është pak a shumë themeli filozofisë time që ka shkuar për te të dyve në një farë mënyrë, sepse marksistët e vërtet janë materialistë, dhe kantianët e vërtet janë idealist. Dhe zakonisht materializmi dhe idealizmi janë të kundërta, dhe përpjekja ime filozofike në punët e tjera, jo në këtë libër, është një përpjekje për t'i bashkuar këto të dyja. Dhe, po, su kam arritur, do më thënë, nga Kanti tek Hegeli, tek Marksi, tek tradita e filozofisë idealiste gjermane. Ndërko, ajo qëfar do doja dhja kurioziteti im është që ti vete në 97-ën në Itali, fillon studimet atje, dhe e the këtu që fillove studimet sepse ishte mënyrë e vetme për të mësuar se si të bësh pyetje. Vazhdoj kjo rrugë e pyetjeve atje, apo thjesht u përfshive në si që të ndodhë me gjdo student i cili më bërin në një bot universitare që e ka ndëruar, por pastaj e ka për rutina asaj dhe është aty. Do më vazhdoj kjo kërshëria e pyetjeve të tuaj gjithë gjithë kohës aty, apo u rikthye pas I kalove këtë periudhën hedoniste të quajmë të studentit? Jo, më them se vazhdoj dhe vazhdojnë akoma. Do më thonë, nuk mendoj se I kam dhënë të gjitha përgjigjet. Në Itali është shumë e vështirë që pyetjet e mia dhe pyetjet e kolegëve, studentëve, madje edhe profesorëve të mi italian të mund të ishin të njëjta. Mënyra se si perceptohet, për shembull, tradita e majit është shumë e ndryshme. Eksperiencat e tyre, eksperiencat e të majtës perëndimore me të majtën lindore janë shumë të ndryshme. Kështu që nga njëra anë ishte e vështirë për mua që të hyja në ambiente në mjediset filozofike, akademike në Itali dhe të identifikosha plotësisht me mënyrën se si ata I kërkonin, të zhvillonin çështjet, pyetjet e tjera. Domethënë, ishte një lloj aventure intelektuale, po e quajmë, në të cilën duke qenë se ti vjen nga një kontekst komplet tjetër, me eksperienca të tjera, me histori tjetër, duhet të gjesh veten në një mënyrë që nuk mund të jetë e njëjtë me ata që kanë filluar nga një kontekst, nga një eksperiencë historike, politike, krejtë ndryshme. Qëfar ndodhë me juve si, tani dhe këtu po e kthej pyetjen pak më gjërë, qëfar ndodhë me juve si fis që jeni gjithkohës në një loj kontrapedalizmi me kontekstin historik? Se, jo, e ditë qëfar më bëmë përshtypje që, do me dhënë, stërgjyshi I ytë ishte një konservator, pastaj gjyshi I ytë ishte një social-demokrat I cili ishte në luft me babajnë e ti, donde të shkonte në luftën e Spanjës e gjitha këto historitë më ratë. Po ndërkoj ishte në luft edhe me komunistët të cilët erdhen në Shqipëri pas 45-ës. Babaj I ytë ishte gati-gati një loj anarkisti I majtë
i viteve, në kuptimin e viteve 70-80, të thoshte brigatista, simpatizonte brigadat e kuqe në Itali, Olaf Palmer në Suedi e kështu me radhë. Mamaja jote më duket si njeriu më konsekuent dhe më, do më thënë, ku e kam fjallën, që edhe publiku më sutohet shumë. Kemi një familje e cila është e gjitha kundër rjedhë, dhe del dhe ti shko në Itali në vitin 97, kur Shqipëria ishte në një kaos total, por me gjitha të mbretëronte ideja që kapitalizmi është sistemi fitues tashmë, është ai i cili jep të gjitha përgjigjet, qoftë për lirinë, qoftë për ekonominë, qoftë për mirëqenien, çdo gjë që njeriu ka nevojë në jetë, dhe ti papritur e pakujtuar del nga gjithë kjo histori, del dhe kthehesh tek Kanti dhe te Marksi, ose më saktë te Marksi, se Kanti gjithsesi më i pranueshëm, po tek Marksi, tek ai që është armiku kryesor i yni. Çfarë ndodh me juve si fis që jeni të gjithë kontrapedal në këtë drejtim? Po, tani do ta korrigjoj pak se Marksi nuk kuptohet pa Kantin mirë. Kështu që nuk e ndaj dotën Kantin dhe Marksin, ato janë bashkë dhe unë mund të quajmë Kantin, mund të quajmë Marksin, mund të quajmë, unë preferoj ta quaj socializmi moral, sepse nuk më pëlqen që rrymat filozofike të identifikohen me autor, me individ, siç nuk më pëlqen që politika të identifikohet me individ. Unë mendoj se është një proces intelektual në të cilin secili individ kontribuon diçka dhe është një pasuri që zhvillohet në përgjithësi për të gjithë, për gjithë njerëzit, për gjithë njerëzimin. Kështu që teoria ime quhet pak a shumë mendoj socializmi moral dhe besoj se ajo që çon në këtë kontrapedal është ndjenja morale dhe ndjenja kritike për të mos pranuar padrejtësitë që ti shikon në shoqëri. Kur unë kam lënë Shqipërinë në 97-ën, Shqipëria nuk ishte një vend ku ishin realizuar idealet liberale në emër të të cilave ndodhen përmbysjet e 90-s, përkundrazi, kishte ndodhur e kundërta. Kur shkova në Itali, tek Shqipëria në atë kohë kishte dy versione, ishte versioni nostalgjikëve të cilët thoshin ky është kapitalizmi dhe ishte versioni atyre të cilët besonin tek tregu dhe tek liberalizmi dhe tek demokracia perëndimore në të gjitha parametrat e veta, të cilët thoshin kjo në fakt që bëm deri tani nuk ishte kapitalizmi. Po, dhe janë këto dy përplasje. Po, të dyja përplasje dhe të dyja në fakt, sidomos këto e dyta, mua më kujton të pak atë retorikën e sakrificave, më kujton akoma retorikën e sakrificave që thuhet në emër të një ideali shumë të rëndësishëm, ndërkohë duhet të bëhen sakrifica shumë të mëdha dhe kosto e këtyre sakrificave bie mbi njerëz të zakonshëm që humbin jetën, duhet të reduktojnë pritshmëritë e tyre për të ardhmen, dhe që ndërkohë vitet e tyre kalojnë, siç kishin kaluar vitet e prindërve pa asnjë lloj shpresë. Po, por vetëm ka një gjë, m'fale që po të ndërpres, por ka një gjë këtu. Do të thonë, viktimat ishin për shkak të gabimeve, jo për shkak se u ndoqë rruga e dur. Kjo është teoria, flas gjithmonë atyre që mendojnë për tregun liberal dhe që janë kundërshtarët e tu ideologjik. Pra, ajo çfarë ndodhi nga 92-shin, 96-ën, 97-ën në Shqipëri nuk ishte një realitet kapitalist. Ishte një, le të themi, një iluzion i kapitalizmit i cili cilë pasurimin e shpejt, por që kishte mashtrimin në thelbin e vetë, dhe kjo nuk është kapitalizmi. Po, por recetat që ne kishim marrë dhe teoria që nuk i aplikohet vetëm Shqipërisë, i aplikohet të gjithë Evropës perëndimore dhe lindore në atë periudhë, ishte që tregu i hapur kërkon këto gjëra dhe kishte një listë, një checklist me gjëra që duhet bëje, duhet të reduktoje shtetin social, duhet privatizoje ekonominë, duhet privatizoje shëndetësinë, duhet privatizoje arsimin, shumë. Këto janë reforma që në Shqipëri dhe në Evropën lindore morën një formë veçanërisht të dhunshme dhe me pasoja shumë tragjike për shumë individ, për cilat ne flasim shumë pak, por edhe në Evropën perëndimore patëm pasojat e tyre dhe në një farë mënyre unë besoj se një nga arsyet për cilat ky libër ka qenë shumë i suksesshëm edhe në perëndim dhe jo vetëm në lindje, ka qenë pikërisht sepse tregon një të vërtetë për mënyrën se si janë aplikuar ato recetat neoliberale të këtyre viteve 90, jo vetëm në vendin lindor, personazhi holandezi i cili jo vetëm në Evropën lindore, por në të gjithë botën, dhe që kanë qenë shkaku i krizës së 2008-s, krizës financiare, krizave globale që kemi përjetuar, shkaku i rritjes së fenomeneve të populizmit, të djathtës ekstreme etj etj, të cilat shihen si dukuri shumë shqetësuese në të gjitha shoqëritë, edhe në shoqëritë avancuara liberale. Pra, në Shqipëri u aplikua një model liberalizmi, që ishte model, është e vërtet, që falimentoi dhunshëm për arsye të kontekstit në të cilit aplikoi, por që ka falimentuar edhe në vendet e tjera, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet e, po themi, kapitalizmit avancuar. Kështu që kjo është përgjigja, them. Edhe një gjë po ngulmoj te kjo, megjithse ky është një muhabet tashmë në një lloj kuptimi,
për historinë e Shqipërisë, për kontekstin shqiptar është ndoshta pak i tejkaluar, por gjithsesi po insistoj. Ne ishim ndër ato vende të cilat morën lëvdata të mëdha nga Fondi Monetar, nga Banka Botërore për si thua, për reformat e shpejta, të thella që filluam të bënim në atë periudhë. Kjo ishte periudha e viteve 92-94 në Shqipëri. Ndërkohë vendet tjera, si Bulgaria, si Rumania, nuk po flas për vendet e republikave sovjetike, po vendet tjera si Bulgaria, si Rumania, nuk u ditë kujtoj vendet tjera, po ecën me hapa më të ngadalshëm në këtë drejtim të reformave të thella. Ruajtën një strukturë industriale, një strukturë ekonomike të vendit tyre, duke e reformuar në mënyrë të avashtë. Të dyja përfunduam në një pikë. Krizë pati dhe Bulgaria, krizë pati dhe Rumania, krizë pati dhe Shqipëria. Po, por pasojat e krizës kanë qenë të ndryshme, do më thonë janë amortizuar më shumë ose më pak në vëndet të ndryshme. Krizë pati edhe Anglia, edhe Britania e Madhe në 2008, do më thonë okay, gjitha ishte krizë akumuluar. Po, nuk ishin të pandara këto fenomene, do më thonë sepse liberalizimi i ekonomisë në të gjithë globin, solli pasoja për mënyrën se si politika lidhej me ekonominë. Dhe kjo shkaktoi krizën e përfaqësimit, shkaktoi shkatërrimin e shtetit social. Unë jam e njoh më mirë nga ana empirike pjesën perëndimore, sepse me ato jam marrë më tepër dhe nuk kam këtë eksperiencën dhe ekspertizën e durë për të shprehur për Europën lindore, për tranzicionin, por di që në përgjithësi thuhet studiuesit përfundimet që janë nxjerrë nga kjo periudhë kanë qenë të njëjta pavarësisht se natyrisht humbjet e jetëve ose emigracioni ose papunësia, statistikat ekonomike kanë qenë të ndryshme në vende të ndryshme sepse pikërisht varen nga sa shumë është dëmtuar shteti që ekziston, sa shumë janë dëmtuar strukturat institucionale. Në 97-ën që ike, ti ishe e qartë në refuzimin tënd në lidhje qoftë me njërin sistem, qoftë me sistemin tjetër? Nuk isha e qartë në refuzimin e sistemit të tanishëm, por ajo që vura re dhe po kthehem tu pak te tema ditareve të librit, ajo që vura re ishte që isha shumë e qartë në mungesën e besimit ndaj sistemit në cilin jetoja. Dhe këto, kur në libër përshkruhet kapitulli 97, si është po thuaj se i fundit, para fundit i libri dhe libri mbaron në 97, unë e pata shumë të vështirë ta tregoj. Nuk dija se si ta tregoja në 2021-in, 97 në Shqipëri, nuk e tregoja dot, sepse lexoja ditaret në gjatë gjithë pjesës së dytë të librit, më kishin shërbyer ditaret si udhërrëfyes. Dhe kisha arritur që ti përshkruaj situata, të rindërtoj personazhe, të rindërtoj dialogjet, pastaj natyrisht ajo është nuk është dokumentar, pra disa gjëra dhe njeriu kur punon me një vepër artistike ka edhe lirinë e krijimit. Por, do më thonë, kisha arritur paka shumë këtë raportin e ditarit me rëfimin. Dhe kur arritur në 97-ën dhe lexova ditarit, ditari ishte një ditë, nuk ka zgjë, shkolla do hapet këtë javë, flitet që çdo gjë do shkojë shumë mirë, kanë ardhur ekspertët, kanë thënë mos mërzisni, do më thonë optimizëm. Dhe ditën tjetër ishte unë do vdes sot. Po, këte, po e them tekstualisht, do më thonë. Dhe unë thosha, në qofë se unë, Lea, tani, në 2021, përpiqet që ta tregoj këtë, do t'je dhe pa besushme, sepse si ka mundësi që një 18 vjeqar, një ditë thot që, oh, më ka marrë mali për këte filani në klasje, kisha fiksim, me zorë presje të atakoj, do shkojnë në shkollë, dhe ditën tjetër thot, unë do vdes. Dhe duke ditur, duke mos ditur se si ta përshkruaja, vendosa që ato ditarët e 97, si që kisha në ditar, dhe t'i vë në libër. Dhe libri ka një lloj ndryshim marshi në ato kapitullin e fundit, sepse janë faqet janë faqet e ditarit që janë autentike të asaj. Pa luajtur një presi dhe për të përgjigjur pyetjes tënde për krizën e, më thënë, kisha idenë që sistemi nuk funksionon dhe tjerë. Jo, sepse ne atëherë në Shqipëri nuk kishim kategori interpretimi që ne mund të shohim ndryshe sistemi në të cilin kemi përfunduar. Ky ishte sistemi që ne kishim ndërruar për 50 vjetë, ky sistem tani ka ardhur, ka sjell këto konsekuenca, këto pasoja, ne duhet t'i përballojmë, duhet të sakrifikojmë, duhet të tregohemi të durimshëm dhe në një ditë ose një ditë tjetër do të funksionojnë gjërat. Kështu që kjo për ta kapërcyer këtë fazë të këtyre premtimeve sistemike që mua tani më duken boshe, duhet mendoj një tjetër nivel kuptimi realitetit. Po lexoj vetëm fillimin e kësaj të epilogut të librit në fakt, i cili thotë çdo vit i filloj leksionet për Marksin në London School of Economics, duke u thënë studentëve se shumë njerëz besojnë se socializmi si teori bazohet tek analiza e marrëdhënieve materiale, lufta e klasave dhe nevoja për drejtësi shoqërore.
Në të vërtet, a i frymëzohet nga diçka shumë më thelpsore. Socializmi, ngul këmbun, ka në themel lirin. Teoria rreget të kuptoj se si përparon njerëzimi, si njerëzit u përshtaten rrethanave, por edhe përpiqen t'i sundojnë ato, si realizohet liria e vërtet. Kjo e fundit nuk kërcënohet vetëm kur na urdhërojnë se çfarë të themi, kur të shkojmë dhe si të sillemi. Një shoqëri që premton të mundësoj njerëzve realizimin e qëllimeve individuale, pa ndryshuar dot strukturat që pengojnë ecurinë për bashkët, është njësoj shtypse. E me gjithë ato kufizime të jashtme, njeriu nuk e humb kur lirinë e brendshme, lirinë për të bërë atë që duhet. Tashti, duke lexuar vetëm këtë, natyrisht unë kam ndjekur edhe në librat nuk li kam lexuar, por në shkrime të The Guardian, në konferenca që kem mbajtur që janë në YouTube, unë të kam ndjekur. Dhe ajo që më bën përshtypje është që ti nga një kritike e le të themi asaj çfarë ishte Shqipëria 97-s me cilën ike, ti e bën një kritike të asaj çfarë ndodh sot në rendin liberal botëror. Dhe kjo është, do më dhe, ndërkohë që njerëzit mund thonë, po mirë, po ti ike nga një vend i cili ishte i izoluar i gjithë botës, ishte një Kore e Veriut, thuhet sot në Europë, në mes të Europës. Ti ike nga një vend i cili ishte në zgrip të luftës civile. Ti vajte në atë hapësirë ku debatet, liria e mendimit, shkolla, janë gjithçka që kërkon një njeri për të pasur. Ti aty bëre karrierën tënde, ti bëre një shkollë, pastaj bëre një shkollë tjetër etj etj. Si ka mundësi që ti kthehesh në kritike të sistemit që dha kaq shumë mundësi? Sepse unë nuk jam kritike në emër tim. Do më thënë, interesat e mija personale, sistemi që ne kemi tani i shërben shumë mirë dhe i realizon shumë mirë. Unë besoj në një botë ku pasuria duhet shpërndaret në mënyrë më të barabartë dhe kjo nuk është një botë që më intereson, sepse në atë sistem unë duhet kontribuoja shumë më tepër. Do më thënë, taksat e mija personale, zakonisht në Britaninë e Madhe, kur vendoset për zgjedhje, këtë do votosh laburistët apo do votosh konservatorët, në qoftë se unë votoj për partinë konservatore që ka një program ideologjik për mosrritjen e taksave ndaj stresave të mirëqen, që ka një lloj mirëqenie ekonomike, nga ana interesit personal, kjo mua më shërben shumë mirë. Ajo që unë bura re kur shkova, kur studiova në Itali për shembull, dhe kjo që një nga eksperiencat e mia shumë të rëndësishme në formimin tim si filozofik ashtu edhe politik, unë jetoja, kisha shkuar nga Shqipëria dhe jetoja në shtëpinë e studentëve. Dhe jetoja me një bursë minimale, nuk kisha asnjë të ardhur, prindërit e mi akoma nuk kishin asnjë të ardhur, nuk më ndihmonin dot. Dhe jetoja me një, nuk e di, me 50.000 lire, ta një gjë e tillë në muaj, që ishte mjaftonte vetëm për të ngrënë drek në mens të dark. Nuk kisha mundësi të dilje, nuk kisha mundësi të shkoja nëpër festa, nëpër. Dhe nga ana tjetër studioja filozofi në një universitet elite, në të cilin të vetmit që studionin filozofi ishin fëmijë të elitave të atij vendi. Pra, në kombinë të përkëdhelurit, domethënë që kishin familje me mirëqenie të lartë ekonomike ose familje me tradita shumë të rëndësishme intelektuale, po dhe filozofi në Itali nuk studionte njëri tjetër përveç këtyre kësaj kategorie. Sepse prindërit i kishin thënë që ti me filozofi nuk bën dhe ishte e vërtetë, me filozofi ishte shumë e vështirë që të gjeje punë kur mbaroje universitetin. Zakonisht nëse nuk kishe një familje që të mbështeste me para, me shtëpi, me mundësi, domethënë të kishte një lloj garancie ekonomike, nuk bëje dot doktoratën, nuk vazhdoje dot universitetin. Ishte një shoqëri që përjashtonte një kategori njerëzish. Ndërkohë që unë në Konvikt jetoja me italian të pastë, të varfër, nga Kalabria, nga jugu Italisë, nga Puglia, nga Sicilia, tjerë tjerë, të cilët studionin inxhinieri, degët në të cilat besoj se do të gjenin punë dhe do të kishin, edhe pse shumë shokë që unë takoja, thoshin, shikoj, Lea, mua do të më shë pëlqyer shumë studioja filozofi, po këtu filozofi nuk bën dot njerin, nëse nuk ke mundësi ekonomike, sepse, dhe këtë po e them për të dhënë një shembull të shanseve të pabarabarta, që unë kuptova sa për arrita, që unë kisha arritur nga Shqipëria, kisha idenë që liberalizmi mirë në Shqipëri pas ka falimentuar, po të paktën këtu në këtë sistem në Itali me siguri funksionon. Ja pra ja dolet ja ti. Mi pra unë jam përjashtimi, po unë jam përjashtimi që përforcon regullin, nuk është se të gjithë ata që janë, tani për shumë jap mësim në Universitet në London School of Economics, dhe tendenca e akademisë në
Angli, në Britaninë e Madhe, tendenca universale shumë të mirë është që puna të bëhet me orare gjithmonë më të gjata, që të paguhet gjithmonë më pak. Domethënë, edhe akademikët janë pjesë e një procesi globalizimi të edukimit, për shembull, në të cilin vetëm më të fortët rezistojnë, po me sakrifica të jashtëzakonshme që ata të tjerët nuk kanë pse të bëjnë sepse kanë garanci. Pra, është e vërtetë që ti ja del. Por ja del me një përpjekje mbi njerëzore që të tjerët nuk po e bëjnë. Ata që kanë mundësitë, që kanë prindërit, që kanë të ardhurat, nuk e bëjnë atë përpjekje mbi njerëzore. Dhe për mua, kjo pabarazi në shanset dhe kjo pabarazi edhe në përpjekje është një si fenomen shumë problematik, dhe që nuk, më të një shoqëri që premton lirinë, në të cilën unë dhe ti përpiqemi njësoj, po ti e ke shumë më të thjeshtë sepse ti ke dhe burime të tjera të ardhura, ndërsa unë duhet të masakrohem për të arritur të njëjtën gjë. Unë domethënë kam histori tragjike se si kam arritur, si e kam mbaruar shkollën filozofisë, se si kam arritur të mbaj bursë, se si kam mbijetuar, se si kam kapërcyer vaktet për të mos harxuar ato lekët e bursës. Nuk po e tregoj, nuk e kam treguar, ndoshta është për vëllimin e dytë të librit, që do të quhet nëse bëhet në një herë të barabartë. Po, dhe që është pikërisht kjo tema, domethënë e pabarazisë që krijon edhe mungesë lirie, por ajo që kuptova është që këtu është një sistem integruar në të cilin mundësitë e vendeve të vogla janë shumë të kufizuara dhe të njerëzve të vegjël në vende të mëdha janë shumë të kufizuara. Do qëndrojmë këtu, do kalojmë çik publicitet dhe do rikthehemi, do flasim më shumë për librin dhe do flasim për periudhën e lehës fëmijë. Publicitet, rikthehemi pas pak. Lea e Ypi, Të lirë, të rritesh në fund të historisë, ky është libri i cili ka ardhur tashmë në Shqip i rishkruar, nuk themi përkthyer, më thjesht këtu thuhet i përkthyer, po i rishkruar nga Lea Ypi për publikun shqiptar, pasi ka pasur botimin e vet nga një nga shtëpitë më të rëndësishme botuese ndërkombëtare, siç është Penguin Books, dhe kjo është ka ardhur në Shqip nga shtëpia botuese Dudaj, mund ta gjeni në panairin e librit, i cili ndërkohë është duke zhvilluar dhe fundi fundit edhe kjo bisedë është edhe në kuadër të këtij panairi libri që po zhvillohet. Por në fakt është një fenomen jo vetëm për këtu në Shqipëri ku njerëzit ende nuk e kanë në mënyrë masive në dorë, megjithëse këshilloj shumë për të gjithë një libër të tillë, por është bërë fenomen në perëndim aty ku është botuar natyrisht anglisht. Dhe anglisht folësit janë komuniteti më i madh sot në botë. Por nga ana tjetër është përkthyer edhe në gjuhën holandeze, në mosgaboj. Ka dalë në Hollandë, në Danimark dhe janë 16 përkthime gjithsej, kështu që 16 përkthime janë deri tani. Nuk janë botuar, por janë kontratë. Është ndërkohë në kontratë 16 përkthime të tjera. Një sukses. E kishe pritur këtë sukses për këtë libër? Jo, nuk e kisha pritur, sepse nuk mendoje që do të kishte kaq shumë interes për Shqipërinë. Tani unë kam marrë përkthime në Kore, në Taiwan, në Brazil, dhe kishin këto ishin zona që nuk i mendoje që mund të... që do të kishin interes për një histori në Shqipëri. Megjithatë, nga ana tjetër, historia nuk është, siç e thash, nuk është vetëm histori shqiptare, është në një mënyrë një histori tranzicioni, një histori kapërcimi sistemesh, një histori e individëve në sisteme të ndryshme dhe që ngre pyetje, them, më të përgjithshme rreth çështjeve të lirisë, të pabarazisë, të shtypjes etj. Prandaj, mbase kjo e shpjegon edhe interesin e librit. Dhe besoj janë edhe këto pyetje që ti ke shtruar dhe që janë në libër, të cilave në një lloj kuptimi nuk e di ke dhënë përgjigje apo jo. Duhet ma thuash ti ke dhënë përgjigje pyetjeve që kanë bënë me raportin me lirinë, dhe ajo që më bën përshtypje është që ti thua që një herë që ke provuar një ndrim sistemi ti beson që sistemet mund të ndrohen. Po puna është çfarë sistemi do kemi. Kujtojmë një shprehje që ne ja kemi veshur Churchillit gjithkohës, i cili thotë që kapitalizmi është një sistem i keq, por nuk ka një sistem më të mirë se sa ai. Po, unë mendoj që ne nuk duhet ta kemi përgjigjen e saktë se çfarë dhe se si duhet të jetë sistemi tjetër, se si duhet të jetë alternativa. Po s'mund bëhemi të gjithë filozof. Mendoj që po do të po trim të gjithë në pyetje, nuk japim. Ne mund të krijojmë procese demokratike që na ndihmojnë të gjejmë përgjigjet. Dhe ajo që unë përpiqem të bëj me punën time intelektuale, të shkrimit, të akademisë etj. Etj. Është të, në një farë mënyrë të rrisë ndërgjegjen rreth faktit që gjërat nuk duhen pranuar ashtu siç janë. Dhe nuk ka arsye që njerëzit të demotivohen, të humbin interesin ndaj politikës,
Dhe ajo që them në fund në epilog të librit është fakti që unë shoh shumë cinizëm, shumë apati, që kanë të bëjnë me mungesën e besimit ndaj këtij sistemi, por që për mendimin tim ka përcehen në qovë se njerëzit bëhen pjesë e një procesi në përmjet të cili të gjithë së bashku ne mund të gjejmë zgjidhje në të ardhmen për të imaginuar një shoqëri ndryshe. Premtova, po, më falë. Jo, kjo është, më thëmë, paga shumë, dhe prandaj them që nuk është, dhe arsyeja sepse nuk besoj që as unë, as njeri nuk duhet ta ketë të sakt përgjigjen se çfarë dhe si duhet të duket sistemi alternativ, është fakti që ne duhet të mësojmë nga e kaluara, që sa herë politikanët, intelektualët, kanë patur ide shumë të qarta rreth shoqërive të ardhme, utopive që donin të krijonin, ato kanë falimentuar pikërisht prej kontrastit midis idesë që ata kishin në kokë dhe planeve që kishin shkruar në libër dhe shoqërive të vërteta, pra për mungesën e procesit demokratik. Shkiza e fanshme e Platonit, i cili donte të bënte mbretin ideal. Po, është, do të thonë, është mungesa e një procesi demokratik që bën që disa njerëz të marrin pozicionin atyre që ja mësojnë të tjerëve se çfarë duhet të bëjnë, çfarë kërkon e drejta, çfarë kërkon liria etj. Etj. Dhe kjo krijon pastaj krisje dhe gjëra akoma më të këqija se sa krisjet në çdo shoqëri që ndërtohet. Premtova në fund të pjesës parë që do flisnim më shumë për Lean kur ishte fëmijë, po do i kërkoj ndjes lexuesve sepse padashi u futëm në një duke folur për përkthimin e librit dhe për interesin që kanë gjallur dhe ma lejo ta them unë këtë, nuk e di sa i sakt jam, po besoj që pikërisht ato ide të cilat ti në mënyrë fine i ke në rrëfimin tënd, sepse ky është në fillim është një rrëfim, po është edhe një reflektim apo jo, duhet ta themi këtë gjë. Dhe reflektimi yt mbi lirin, mbi sistemet, mbi padrejtësit, mbi shanset e barabarta të njerëzve etj. Etj. Besoj që janë dilema të mëdha shoqërore sot. Dilema të rikthyere, sidomos që nga kriza e famshme 2007-2008-s në vazhdim, një krizë kaq shumë e zgjatur i ka kthyer këto dilema. Problemi është që sot në botë një pjesë e mirë e këtyre përgjigjeve, dhe kjo ndodhe her pas here në fazat depresionit të shoqërive liberale demokrate, i japin përgjigje duke shkuar në një populizëm i cili kryesisht tani është i djathtë. Domethënë ne shikojmë se si vjet në dyshim demokracia, por duke tentuar që kombet të mbyllen, kombet të kthehen tek vetvetja, të mos jetë më kjo marrëdhënie e cila le të themi u glorifikua e globalizmit, e shkëmbimeve, e lirisë së lëvizjes etj. Etj. Shikojmë krizën e Europës, shikojmë çfarë ndodhi në Angli me Brexitin, shikojmë historinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës me Trumpin, po të duash Brazilin meqense libri do të përkthehet dhe atje me Bolsonaron, po të duash në Europën lindore me Orban edhe me të gjithë autokratët e rinj që po dalin në Europën lindore. Pra jemi në një situatë ku dyshimi mbi ai dyshim që dhe ti e ke, tek disa njerëz përkthehet tek populizmi dhe ta autokracia. Po, është e vërtetë dhe është në një farë mënyrë e shpjegueshme nga fakti që shumë nga pasojat shoqërore janë pasoja të politikave globale. Politika globale që janë bërë shumë shpesh pa përfshirjen demokratike të publikeve përkatëse të vendeve të ndryshme. Pra, nga njëra anë kemi populizmin e djathtë, por ajo që populizmi djathtë i përgjigjet është në një farë mënyrë ajo që quhet teknokracia neoliberale. Pra teknokracia është një sistem qeverisje në të cilin politikat merren me vendime të ekspertëve, të komisioneve që janë shpesh të mbyllura, të institucioneve ndërkombëtare, për shembull Bashkimi Evropian ose Fondi Monetar Ndërkombëtar ose Banka Botërore, të cilat nuk kanë përfaqësi demokratike. Dhe duke mos patur përfaqësi demokratike nuk i përgjigjen kërkesave të njerëzve të zakonshëm, qytetarëve që manifestojnë nëpërmjet votave. Kjo bën që kur njerëzit votojnë, të kërkojnë të shprehin vullnetin e tyre politik në një kontekst në të cilin ato votat e tyre përfaqësohen, pra konteksti i shtetit kom, po themi, nation state. Dhe është kjo marrëdhënie midis nga njëra anë teknokracisë neoliberale dhe nga ana tjetër populizmit të djathtë që në një farë mënyrë e ka ngërçur sistemin përfaqësues në të cilin ne jetojmë, pa hyrë tek ato pasojat ekonomike, të ndërhyrjet e financës në politikë, në lobbying etj. Etj. Që janë probleme të mëtejshme, por vetëm në këtë nivel, domethënë, shumë të thjeshtë. Dhe ajo që duhet bërë është rikonceptimi i përfaqësimit demokratik për te i shteteve kombë. Kjo është një nga gjërat që unë për cilat kam shkruar shumë kohë dhe shumë gjatë dhe libra jo si ky, domethënë jo libra artistik,
por në të cilin besoj shumë fort, ideja që në botën e globalizuar, përgjigjet nuk mund të jepen më nga shtetet e veçanta, nuk mund të jepen më nga shtetet e izoluara. Është gjithmonë një bashkim shtetesh, një koalicion kombesh, një shtrirje gjeografike për te atyre të Domthonë përveç demokracisë nacionale ka nevojë për një demokraci, po themi globale, transnacionale dhe pastaj globale. Dhe pastaj dhe kjo është një proces që duhet ndërtuar, por ky proces nuk mund të ndërtohet nëse ne nuk vëmë në dyshim sistemin në të cilin jetojmë. Dhe prandaj un them që po pse duhet ta vëmë në dyshim sistemin? Po sepse nëse ne në sistemin është vetëm një sistem që garanton të gjitha këto që thua ti, në kuptimin e lirisë të mendimeve të reja që dalin, të formave që ndryshojnë, do të një rrymë të caktuar e cila fiton në një kohë dhe bëhet mainstream dhe pastaj ndrohet. Pra, është sistemi ku më but njerëzit ndrojnë mendje. Në sisteme tjera nuk ndrojnë mendje. Nëse ndrojnë mendje ikin burg. Ose po shkatohen. Në sistemin e të ardhmes nuk e kemi provuar akoma. Ne kemi provuar një sër sistemesh, historia është një succession, si thua. Është një vazhdimsi. Është një vazhdimsi sistemesh, në të cilat asnjë sistem nuk zgjat përjetësisht, domethënë historikisht një regjim ka një periudhë që lulzon, ka krizën etj. Dhe ne i ndërtojmë sistemet e ardhshme dhe idetë të ardhmes duke mësuar nga e kaluara. Pra, ne nuk mund të them se kur ne kemi një krizë, nuk themi ne tani duhet të mbajmë këtë sistem që kemi sepse është më pak i keqi nga gjithë sistemet që kemi provuar. Unë them që ne japim vetes sfidën si qytetar, si intelektual, si politikan për të menduar përtej, për të imagjinuar alternativa përtej atyre që kemi dhe punojmë duke mësuar nga e kaluara në mënyrë që të mos humbim gjërat më të mira të sistemeve që kemi kaluar. Për shembull, në rastin që përmendët ju, fakti që ne në shtetin kom kemi arritur një lloj përfaqësimi demokratik dhe që dimë që nëpërmjet demokracisë marrim vendime që nëpërmjet të cilave vullneti i qytetarëve shprehet shumë mirë. Do të them, nëse ne e rikonceptojmë demokracinë, për shembull, në nivel transnacional, ndërkombëtar, atëherë e rikonceptojmë duke mbajtur ato elementë të sistemit që kemi, që funksionojnë më mirë, që na japin pikërisht këtë kapacitetin për inovacion, për të imagjinuar, për të punuar më mirë, por ndërkohë edhe shohim limitet e atij sistemi, për shembull faktin që përfaqësimi ekonomik dhe përfaqësimi politik nuk ecin paralelisht dhe nuk funksionojnë në këtë sistem që kemi. Ky është mendimi jut personal apo le të themi është një rrymë e socialdemokracisë sot? Është një lloj është kontributi që un jap në rishikimin e teorive të majta për shekullin e 21. Këto diskutohen, domethënë janë laboratore që diskutohen edhe në ti je një kontribues edhe në Parti Laboriste në Londër, në Britani. Në këtë lloj kuptimi ky debat është i hapur edhe atje. Po, natyrisht është në të gjithë të majtën botërore, do të thosha, në Europë merr karakteristika të ndryshme sepse sistemet demokratike dhe të regjimet politike janë të ndryshme në Europën perëndimore dhe çdo shtet ka karakteristikat e veta që duhen kuptuar. Por është një debat që zhvillohet brenda jo vetëm të majtës, por edhe liberalëve progresistë. Domethënë janë kritika, shumë nga këto kritika që unë përshkruajta tani janë kritika që edhe ka shumë liberal progresistë që i ndajnë dhe që mund t'i artikulojnë pak a shumë në të njëjtën mënyrë. Ndërkohë rruga e tretë e Tony Blair ka vdekur përfundimisht. Po, tani, rruga e tretë, në një farë mënyre ishte ajo sinteza e viteve 90, ajo nuk ishte tamam rruga e tretë, për mendimin tim. Ishte një rrugë shpëtimi për të majtën. Ishte, nuk e di se ishte rrugë shpëtimi apo jo, sepse problemi i rrugës së tretë ishte që nuk kishte në fakt alternativë, pasi funksiononte me parametrat ekonomik dhe shoqëror të sistemeve që e majta trashëgonte. Dhe e ngushtonte për mendimin tim vizionin e të majtës brenda kufive të përfaqësisë demokratike të shteteve kombe. Dhe ideja ishte që partia politike funksionon vetëm në qoftë se mund të fitojë vota. Dhe për të fituar vota duhet të bëhet çmos dhe të adaptohet opinionit publik, të adaptohet mentalitetit të qytetarëve etj. Për mendimin tim un kam një konceptim tjetër të çfarë funksioni ka një parti politike. Për mendimin tim partia politike është si një lloj komuniteti parimesh, nëpërmjet të cilave qytetarët angazhohen dhe konceptojnë se si duhet ta zhvillojnë shoqërinë e tyre dhe debati demokratik merr formën e angazhimit të reciprok me diskutime partive politike që të zhvillojnë sistemin ose që të dalin me alternativa të tjera. Në Shqipëri në atë periudhë ti ke qenë në Itali në atë kohë duke studiuar, po me që unë kam qenë këtu i kam ndjekur debatet, jo debatet, po shkrimet që ka pasur në atë kohë në zërin e po
Popullit që ishte organi zyrtar ende I Partisë Socialiste në atë periudhë dhe ka pasur shkrime pafund në lidhje me rrugën e tretë të Tony Blair. Por ajo që të bënte përshtypje me kalimin e kohës është se si një rrugë e tretë fillon dhe kthehet në një teori e cila është dhe pak a shumë e thedhe ti, në një teori e cila është pragmatiste dhe arriviste. Do më thënë, e rëndësishme është që të kapësh pushtetin, pastaj të tjerat janë, dhe për të kapur pushtetin, naturisht duhet të kuptosh, duhet të kesh sensorë, të dish se çdo populli dhe të thjesht I përshtatesh kërkesave që kanë ato shtresa që janë edhe që t'japin dhe më shumë vota. Dhe, si thua, shëmbulli më I qartë I kësaj, historie është shprehje famshme e Zotit Rama, kur u bë kryetari I Partisë Socialiste, I cili thoshte që nuk ka teori të majta dhe të djathta, ka reforma të dura dhe jo të dura për Shqipërinë. Kjo është veshje nga ideologjia. Është e mirë apo është e keqe për funksionin jo vetëm të një partie politike, po edhe të shoqërisë në përgjithësi? Dhe për këtë kam shkuar shumë. Për mendimin tim, bot kuptimet politike I ndihmojnë partitë politike dhe ndërgjegjësimi për bot kuptimin politik të çdo partie politike I ndihmon ato që të ballafaqohen me njëra tjetrën duke diskutuar alternativa konceptuale dhe jo ky tha kështu, unë I thash ashtu, ai është I fortë, ky nuk është I fortë, ky është I korruptuar, ky ka vjedhur, ai ka vjedhur. Domethënë duke mos e personalizuar politikën. Nëse neve nuk kemi bot kuptime politike dhe nuk kemi ballafaqim alternativash parimore, atëherë debati zhvishet nga parimet dhe bëhet debat I gjërave elementeve domethënë të përditshme. Po në të cilat qytetarët. Ky është debati më I thjeshtë në fakt që I vlen don më shpejt komunikon me qytetarin duke I thënë që Dudushi është I korruptuar, Dudushi është I lidhur me mafian, Dudushi është krimineli më I madh ndërkombëtar etj etj. E godet më shumë elektoratin sesa duke thënë që Dudushi nuk ka drejt në këtë mënyrë që propozon ai për të ecur përpara në një drejtim të caktuar. Po pra sepse sepse qytetarët nuk angazhohen nga kjo anë. Qytetarët mbahen në një farë mënyrë dhe ideja është që qytetarët nuk dinë të angazhohen ose ka një lloj mosbesimi demokratik që unë për veten time nuk e ndaj, tek fakti që qytetarët nuk dinë të angazhohen nëse ne shprehim kundërshtime parimore. Por në fakt, për mendimin tim është e kundërta, sepse kur ne themi Dudushi është I korruptuar ose Lea është e korruptuar, ne nuk kemi shpjeguar se çfarë është korrupsioni dhe cilat janë arsyet e korrupsionit. Asnjëri nuk korruptohet se do të jetë I korruptuar. Çdo njeri biografia e tij, pa përdorur fjalën biografi ose itinerari I tij personal shoqëror etj, futet në një sër ngjarjesh, rrjedhash, fenomenesh politike, të cilat janë të ndërlidhura me njëra tjetrën dhe nuk mund të shpjegohen në mënyrë të izoluar. Vodhi ky ose vodhi ai, duhet të shpjegosh çfarë shkakton, çfarë prodhon dëshirën për të vjedhur, çfarë prodhon vjedhjen. Dhe pa hyrë në shkaqet, dhe në diagnozat politike për të interpretuar të cilat duhen këto do bot kuptimet ose po themi ideologjitë ose si të doni ta quani ju, atëherë nuk angazhimi mbetet si përfaqësor dhe mbetet personal dhe nuk avancon debatin demokratik në mund. Te ideologjia nuk mora akoma një përgjigje, po duhet kujtoj edhe dy shëmbuj që janë nga historia politike e Shqipërisë këtyre viteve. Në vitin 2005, Partia Demokratike, Sali Berisha, erdi në pushtet në momentin që përveç thirrjeve OAZM Tiro, qendrestarët e tjerë e tjerë, I veshi një kostum ideologjik partisë, që ishte kostumi liberal, I djathtë. Dhe natyrisht krimi I kopit, hapja e partisë ndaj mendjeve të reja, të cilat u furnizuan kolana e famshme e botimeve që pati në atë kohë Partia Demokratike, jo Partia Demokratike, po pikërisht këta klubi liberalëve dhe kopi në lidhje me bazat e ideologjisë së djathtë, ishte një kontribut I shtuar që Partia Demokratike të vinte pushtet në vitin 2005. Në vitin 2013, Zoti Rama gjithashtu lëvizi nga mungesa e një boshti ideologjik, si që ishte parulla e famshme 2009-ës për 8 majtës dhe djathtës, shkoi tek ideja që ne jemi një forcë progresive e cila merë përsi për politikat majta. Dhe qartësisht e shprehu këtë në politikat fiskale e kështu me radhë. Pra, shikojmë që në të dyja partitë, kur bëheshin gati të vinin pushtet, duhej se s'bën të kishin këtë kostum ideologjik. Kujtoj që ti në një intervistë para dy ditësh tek Fevziu ke thënë që kostumi ideologjik në fakt pengon mendimin e lirë.
Po, në unë prandaj po përdoja fjalën botë kuptim dhe jo ideologji, sepse ka dy mënyra për ta konceptuar atë. Është një mënyrë në të cilën kur ne përdorim fjalën ideologji, kemi idenë që këto janë të një lloj mënyre se si e shohim botën, por që në fakt çon në manipulime të opinionit publik, çon në perceptimin e realitetit që është i deformuar dhe mund të përdoret fjala botë kuptim për të thënë pak a shumë të njëjtën gjë, por në një mënyrë që në vend që ti pengoj, jo duke nënkuptuar dogmën. Në vend që ti pengoj qytetarët në arritjen e shkëmbimit demokratik, në arritjen e shkëmbimit të ideve të parimit, i ndihmon ato duke i dhënë një lloj horizonti konceptual ku mund të fusin gjykimet e veta rreth vlerave, rreth ajo çfarë besojmë, në çfarë besojmë shumë, si duhet konceptuar liria, si duhet konceptuar barazia, etj. etj. Prandaj unë them që të dyja janë të pranishme, si botë kuptimi, si ideologjia, në një farë mënyrë i referohen këti fenomeni që ka të bëjë me si e konceptojmë në realitetin, kur flasim për kategori interpretative, pa të cilat nuk e kuptojmë dot realitetin, dhe këtu po e kthem asaj që fillova me Kantin, duke thënë që gjithmonë realiteti ka instrumenta me të cilat perceptohet, por për të mos angatëruar shumë, më thënë, mund të kjo bëhet në një mënyrë që është perverse dhe që nuk i shërben shoqërisë, ose bëhet në një mënyrë tjetër që ka debat autentik dhe që i shërben demokracisë. Okej. Premtova që do flasim për librin. Pas publicitetit do kthehemi dhe do flasim për Lean 11 vjeç. Publicitet rikthehemi pas pak. Kemi ardhur në pjesën e fundit të kësaj bisede këtu në Spotlight, jemi me Lea Ypi, të lirë, të rritesh në fund të historisë, është rrëfimi i Lea Ypit për jo vetëm për fëmijërinë e saj dhe për adoleshencën e saj deri në vitin 1997, por natyrisht edhe për një pjesë të mirë të shqiptarëve. Kush më i vogël, kush më i madh e ka përjetuar atko. Kur lexoja librin dhe kuptova fluskën ku të kishte futur familja. Domethënë, pjesa e parë e jotja është një fëmijë i cili rritet i lumtur në një fluckë që në fakt ajo nuk e di që është kjo fluckë. Ti me Kantin e shpjegove çfarë esenca dhe aparenca e gjës këtë histori. Dhe më kujtua është një dramë një akte Bertolt Brecht, spiuni quhet. Edhe është bëhet fjalë pikërisht për një familje që spionohet nga fëmia i vet në Gjermani naziste në vitet 30. Dhe më kujtua dhe mendova që në fakt ajo fluska e gritur në familjen tënde nuk ishte për të të mbrojtur ty, por ishte për të mbrojtur ata. Po, mund të them se janë të lidhura, do më thonë, ishte për të mbrojtur ata natyrisht, sepse ato dhe të kishin qënë viktimat e para, por duke qënë se ato kishin përgjegjësi për mua, në një farë mënyrë, duke mbrojtur vetën, më mbronin edhe mua, pasi po të ishte shkatëruar jetë atyre, po të babit kështë hyrë në burg, ose ato... Gjithë peripecita se kohë që i dini. Po, edhe jeta ime do të ishte shkatëruar, kështu që sigurisht që ata e bonin për të mbrojtur veten, por e bonin edhe për të më mbrojtur mua, dhe në fakt do të më kishin arritur të më mbronin deri në një farë pike, them unë, sepse vinte një moment dhe kjo perdja çirre, unë kisha mbaj mend që kur patëm këtë debat në vitet 90 me familjen time, unë i thash, po si ka mundësi që nuk kam ditur kurrë që ne kemi qenë familje persekutuar, etj. Unë isha pioniere, unë bëra pioniere, u arrita, dhe ata thoshin gjithmonë se do ta kishte kuptuar vetë. Domethënë do vinte një pikë edhe nuk do hyje në organizatën e rinisë ose nuk do të hyje dot në parti dhe ky proces zbulimi të vërtetës do të bëhej gradualisht pa patur nevojë që ata të bënin ndonjë gjë dramatike si ajo që ndodhi në vitet 90 kur pati një moment që ra perdja ndryshoi sistemin dhe duhet të shpjegonte se ç'kishte ndodhur. Ata nuk e mendonin që mund të vinte një ditë që ti, domethënë, në fakt të çpoje kjo fluckë dhe ti të dilje nga në botën reale. Jo, nuk e imagjinonin dhe përkundrazi dhe ky proces mosbesimi dhe dyshimi dhe fakti që ata kishin frikë të tregonin, të flisnin për të kaluarën, për prejardhjen etj. Mbaj mend që zgjati shumë vonë sepse ne në maj të 91-shit nuk kam bërë atë takimin me gazetarët italian që ju treguat pak një video në fillim dhe kjo ishte pas zgjedhjeve të para të lira në Shqipëri dhe gazetarët unë flisja italisht atëherë dhe më patë ndaluar për të bërë dy tre pyetje në fillim për të përkthyer pastaj kur pan që unë
Ministrisë Italisht, fillon të më pyesnin për politikën në Shqipëri, çfarë kishte ndodhur sistemi etj etj. Dhe un fola, thash ka ndryshuar, kemi zgjedhje të reja, prindërit e mi janë shumë të lumtur sepse do të ketë zgjedhje të re. Dhe kur shkova në shtëpi dhe thash un takova gazetar italian fola, ato mërziten jashtëzakonisht, sepse nuk besonin që ndryshimet në sistem do të zgjasnin për kohën që zgjasnin dhe që do të ishin ndryshime definitive. Çdo sistem ka ishin akoma me dyshimin që gjërat frik, po. Mund ishte një iluzion, por gjërat mund po, të theheshin. Dhe në fakt kishin fare sepse në gushtin e 91-shit ishte grushti i shtetit në Bashkimin Sovjetik, i cili tmerroi një pjesë të mirë të jo vetëm të Perëndimit, por edhe të Evropës lindore, sepse gjërat mund të riktheheshin në atë që dhe bisedat i bënin edhe atëherë, dhe kjo mbaj mend që këto biseda nga njëra anë ishin po pse çpata me gazetarët, po ç'ne, etj, dhe nga ana tjetër ato me njëri tjetrin diskutonin me detaje shumë më të imta dhe duke rreshtuar pasojat që do të kishin kaluar nëse sistemi do të thejë prapë aty ku ishte. Ke pasur një familje shumë kreative që shpikte aq shumë simbole dhe aq shumë nën tekste në mënyrë që ty të linte jashtë çdo gjëje që ti nuk duhej ta dëgjoje. Kujtoj që aty flitej për universitet, nuk flitej për burg. Domethënë një njeri i arrestuar dhe i dënuar për agitacione propagandë ishte studionte për marrëdhënie ndërkombëtare. Një njeri i cili kishte vrarë veten ishte një njeri i cili kishte lënë me dëshirë universitetin. Një njeri që ishte bërë pedagog, në fakt ishte një njeri që ishte bërë spion dhe kishte kaluar nga krau i regjimit. Kaq shumë kode brenda asaj familje për treguar disa gjëra që për ata ishin vërteta thelpsore dhe të vërteta ekzistenciale. Po, dhe kjo bëj për të më mbrojtur mua dhe për të mos lejuar që një fëmijë të merrte këto kategori dhe siç isha unë tepër entuziaste në shkollë etj. Ti komunikonte me mësuesit me mund them se në këtë besoj se në çdo familje shqiptare ka patur kodet e veta, ndoshta jo kaq sofistikuar asa pjesa, sidomos ka pjesa e babait tim që diskutonin me këto terma, por them se në censur dhe në një farë mënyrë historia e universiteteve ka qenë aty edhe për të dhënë të kuptuar një publiku i shtetit që shpesh mendojnë se diktatura është diktaturë në cilën askush nuk thot dot asgjë. Dhe kur qasen me këtë interpretim vendeve në zhvillim ose vendeve që kanë kaluar trauma politike, historike etj. I trajtojnë si idiot pak a shumë sepse thonë që këto kanë qenë në diktaturë dhe nga diktatura nuk kanë mësuar dot asnjë gjë, nuk kanë zhvilluar dot mendimin kritik, dhe tani duhet t'i japim neve mendimin kritik dhe kategoritë kritike. Dhe ajo pjesë ka qenë aty për të përshkruar natyrisht pjesën e familjes, biografinë etj. Po më e rëndësishme për mua ishte, duke ditur që libri ishte edhe për një publik ndërkombëtar, ti jepja të kuptoja kolegëve të mi në Perëndim që shiko edhe në një vend diktatorial njerëzit kanë kuriozitet, kanë kureshtje, përpiqen të mësojnë për botën e jashtme. Domethënë ne vërtet kishim censurë në televizionin shqiptar, po rrinim me kanaçe gjithë ditën me antena për të kapur Italinë dhe për të marrë lajme nga Italia dhe i mat dinte me shumë detaj çfarë ndodhte në vende në politikën e Italisë ose në vende ai ju përmendut pak më parë simpatinë, ai nuk i kishte simpatia ton fakt se sa i kishte kureshtje, domethënë kishte një si objekt interesant intelektual, por edhe politikat e vendeve të tjera. Këto ishin gjitha mënyra për t'i dhënë ky përshkrim i institucioneve, i burgjeve etj. Dhe kodi që unë i dhash në libër përshkrimin në kapitull, kishte atë funksion që t'i shpjegonte publikut ndërkombëtar që njerëzit edhe në diktaturë nuk janë dele dhe kur diktatura mbaron nuk duhen trajtuar si dele. Dhe shpesh eksperjenca e me sa kam studiuar unë e vendeve në tranzicion, në takimin me ekspertët e marrëdhënieve ndërkombëtare ka të bëjë pikërisht me këtë mungesë besimi që njerëzit aty nuk e dinë, ne duhet t'ia mësojmë, dhe ndërkohë nuk kuptohet konteksti dhe recetat aplikohen në këtë mënyrë abstrakte që pastaj krijon pasoja shumë të rënda shoqërore. Megjithatë, e gjithë kjo, se libri yt ka dhe momente humori të jashtëzakonshme aty brenda. Dhe një nga ato nuk e di si e ke bërë me maman tënde që e ka pranuar ta fusësh atë rrëfim në libër kur takohet me gratë aktiviste të drejtave të grave që vinin nga Franca në Muzgaboj dhe erdhën dhe u takuan, ndërkohë mamaja jote ishte aktiviste e Partisë Demokratike në vitet e para dhe duke menduar që kishte veshur një fustan shumë bukur, në fakt kishte veshur një rrobë dëshambër, nuk e di një gjë natë. Çumbrëmje, natë, këmisht natë. Dhe ajo që më ka mbetur në mendje është që Ytat në fakt nuk merret me maman tënde sepse ju të gjithë mendoni që ajo është veshur mirë, po merret me ato që janë veshur si maoiste.
nga ana tjetër. Dhe gjithë kjo përplasje e kulturës e keq kuptimit që ka mama jote nga ana nga njëra anë, po dhe këto që vijnë nga ana tjetër aty brenda. Domethënë është jemi brenda një keq kuptimi që dhe ata nuk kanë faj. Domethënë me siguri nuk e di a ka pas mundësi ndonjëherë ti takoj më ato gra dhe ti pyesi ore si u duka unë herën e parë me këmishën e natës. Po kjo ka qenë eksperjenca e shumë shqiptarëve. Unë mbaj mend në ato vite, domethënë parada nuk ishte më parad 1 maj, po ishte zëvendësuar nga shëtitja në shëtitore dhe mbaj mend që njerëzit dukeshin me pijama, me një fustan mbrëmje. Që mund të ishte, domethënë, edhe që këtu visheshin si edhe kanaçe e Coca-Cola, si banin për zbukurinë. Dhe unë tani mendoj, më thon nga njëra ke një lloj keqardhje për këtë sepse mendon që kjo ishte një prapambetje e vendasve, po themi, për modën perëndimore, po nga ana tjetër është edhe një akt lirie në një farë mënyrë, sepse çfarë probleme ka? Ne mund ta interpretojmë modën e perëndimit si të duam, nuk ka nevojë që ajo si mënyra se si interpretojmë ne, duhet të jetë e njëjta se si interpretojnë perëndimorët. Nëse ne kemi vendosur që tani në demokraci, në liberalizëm, vishën pijamat për dalë shëtitje, s'ka problem, domethënë. Pse mos vishë edhe pijamë? Ne kështu interpretojmë, pse duhet ta interpretojmë ne pijamën siç e interpreton një vend tjetër? Qartë, por është një lloj akti rebelizmi. Absolutisht, por nga ana tjetër në kodet kulturore të secilës ankri krijojnë këto keq kuptime që ti the pastaj që ata na marrin neve për të prapambetur dhe na shikojnë si njerëz të cilët s'marrin vesh nga bota, ta themi në një thjeshtim të situatës. E ke pasur fëmijëri të lumtur? Po, e ka pasur. Nga libri duket sikur është e lumtur fëmijëria jote. Ishte një nxënëse me dieta, ishte bërë para pionere, se në atë kohë kishte nxënësit e dalluar që bëheshin më shpejt pionerë dhe pastaj ishin tjerët që do bëheshin sa shu i vinte rradha. Domethënë, ishte në të gjithë këtë, domethënë me entuziazmin për të bërë të gjitha gjërat që duheshin bërë, që duheshin bërë detyrat që duhet ishte e mirë, duhet ta doja dhe unë duhet ta doja xhaxhin e ver. Ishte fëmijëria jote e lumtur? Unë mendoj se çdo fëmijëri e rrethuar nga dashuria, sado shtypse rrethanat e shtetit ose të vendit në cilin jeton, një fëmijë që është rrethuar nga dashuria është një fëmijë i lumtur. Dhe unë kam qenë rrethuar nga dashuria dhe po kam qenë i lumtur. Është një me atë hap librin, është momenti kur ti përqafon statujën e Stalinit. Dhe ai është, domethënë, ky libër për mua është një skenar i gatshëm filmi. Ëh, ka shumë imazhe brenda dhe ta krijon për një herë të gjithë këtë. Përqafimi i Stalinit, ngritja e kokës dhe grika e kokës tënde dhe shikon që Stalini nuk ka kokë, ndërkohë që ti prisje ti shikoje buzëqeshje nën mustaqe, është një nga imazhet më brillante për mua që ka libri që në hyrjet vetë dhe që të godet. Aty u prish fëmijëria jote? Them se po, sepse aty ishte momenti i ndërgjegjësimit për faktin që ajo që unë mendoja ishte një shoqëri e lumtur, një familjeri e lumtur, e rrethuar jo vetëm nga dashuria e prindërve, por edhe nga drejtësia e shoqërisë në të cilën jeton, unë kuptova që në atë shoqëri kishte diçka që nuk funksiononte dhe pastaj procesi ishte më i gjatë, më i ngatërruar dhe kjo shërben edhe për një farë mënyre për të kuptuar drejt atë që thash për fëmijërinë time kur thash që është një fëmijëri e lumtur, është një fëmijëri e lumtur, por në ignorancë të plotë për censurën dhe për shtypjen e përgjithshme. Pra, nuk është më e lumtur në momentin që fëmia rritet dhe ndërgjegjësohet për sistemin në të cilin jeton. Dhe unë në një farë mënyre kam patur fatin e mirë dhe të keq që fëmijëria ime e mbaj mend si të lumtur sepse nuk e kisha arritur atë moment ndërgjegjësimi rreth censurës, ndërgjegjes që traumatizon të prindrit e mi dhe frikës dhe të gjitha ato ndjesit që diktatura shkaktonte, tragedit që diktatura shkaktonte në individ. Do më thonë, unë e mbaj mend si të lumtur, pikërisht sepse perdja ra në një moment kur nuk e kisha bërë akoma këtë kalim në, dhe prandaj edhe libri në një farë mënyre në Shqip edhe anglisht është coming of age, at the end of history, pa të rritësh në fund të historisë. Coming of age në anglisht nuk është vetëm të rritësh, por është edhe një mënyrë, është edhe një lloj ndërgjegjësimi për pjekurinë dhe për të vërtetën, për esencën dhe jo për aparencën. Pra, fëmijëria ime ishte e lumtur sepse ato ishin aparencat me të cilat unë jetoja dhe në momentin që zbërthehet esenca, nuk është më e lumtur. Nuk do të ishte më, nuk do të ishte më. Më korrigjon nëse jam gabim, po mendoj që tre personazhet qendrore të fëmijërisë tënde janë gjyshja jote, babai dhe mamaja. Në qoftë se unë do të kërkoja t'i vije një epitet në formë emocioni të tre këtyre, cili do t'ishte për gjyshen, Lemanin? Për gjyshen do t'ishte menquria,
Për babaj? Në formë emocioni, po mençuria nuk është emocion. Okej. Okay. Tash do emocion, apo... Okej, okay, për... Jo, unë po them, nuk po them në formë emocioni, sepse emocionet që përjetohen janë të... Po i vë një epitet, po i vë një... Më thënë si, okay. Në që se i vë një epitet një personi, po i vë epitet që mendoj që e karakterizon atë. Gjyshja ishte mençuria, babaj? Babaj ishte drejtësia, dhe nëna ishte kurajoja. Dhe nëna ishte kurajoja. Këto janë tre dominancat që ke pasur në fëmirin tënde. Mençuria, drejtësia dhe kurajoja. Oh. Më bëm përshtypje një gjë. Ne kemi pasur botime këtu në Shqipëri, unë ca i kam lexuar, ca me thënë drejtën, nuk kam arritur t'i përfundoj dot, të njerëzve të cilët tregojnë me shumë, këshu, si ta them unë ty, gati-gati me një lloj dëshire për të marrë shkëlqimin e të parëve të tyre, se si janë pinjoll të kësaj apo asaj dere të madhe e këto historitë, që janë bërë të modës tani në Shqipëri. Ndërkohë që ti vjen vërtet nga një familje e cila ka një histori që lidhet me Shqipërinë, me historinë politike të Shqipërisë, që fillon me Xhafer Hypin, vazhdon me gjyshin tënd Aslanin. Pastaj gjyshja jote Lemani, që është personazhi kryesor edhe i librit, ka qenë një ndër femrat e gratë e para, të cilat kanë qenë administratën e Zogut, ka qenë në dasmën e Zogut, pra një grua moderne dhe po të shikojmë dhe fotot, është absolutisht një befasim bukuria dhe shija në veshje dhe sqima e kësaj gruaje në vitet 20-30 në Shqipërinë e asaj kohe. Dhe ti kur rrëfen për këto rrënjët e tua aristokrate, ta themi kështu, ke një lloj modestie gati-gati dhe indiferentizmi në... Po jo indiferentizm në kuptimin që s'ti intereson, po në idenë e kësaj që nuk është kjo gjëja kryesore që ne duhet lexojmë te ty. Si shpjegohet, vërtet nuk e vlerëson rrënjën e asaj nga ka ardhur? Jo, unë e vlerësoj shumë rënjën, por e vlerësoj për një arsye që nuk ka të bëj me përkatësin klasore të tyre. Unë e vlerësoj ajo që unë për të cilën krenohem dhe që më kanë besoj dhe shpresoj që të më kanë transmetuar dhe shpresoj që të jem e denjë për ato që më kanë transmetuar, janë vlerat morale që kanë kaluar nga brezi në brez. Po për mendimin tim, vlerat morale nuk lidhen me statusin në shoqëri, me sa pushtet ushtron ti ndaj të tjerëve, me sa para ke, me sa pasuri ke arritur të mbledhësh gjyshi ose stërgjyshi, ose për çfarë do lloj arsye. Pra nuk mendoj se titullit dhe parat janë ato që na bëjnë ne, na japin arsyen për të qenë krenar ndaj familjeve tona. Unë besoj se ne jemi krenar nëse familjet kanë arritur të na transmetojnë vlerat që duhen dhe shpresoj që në çdo familje transmetohen vlera në mënyra të ndryshme pavarësisht nga shtresa shoqërore në të cilën ato jetojnë. Ndërkohë, nënën tënde e quajtë të Kurajoja dhe më kujton edhe është një vepër e famshme nëna Kurajo dhe bitë e saj. Dhe në fakt ke një pasazh në libër ku në një mënyrë shumë koncize dhe të përmbledhur, gati-gati unë aty besoj që ti në fakt mendon njësoj si ajo. Flet për bindjet e saj, që janë bindjet djathta, janë komplet bindjet e kundërta me ato që ti ke. Nuk ka asgjë që ju puqë ju të dyjave, jeni gjithmonë në konflikt përse i përket bindjeve që keni? Më them se ne kemi një konflikt, nuk kemi në konflikt shumë për bindjet, në fakt, sepse edhe unë besoj shumë tek dialogu edhe me ata që kanë bindje te për të kundër, ta kështu që me maman time gjithmonë përpishem që kur argumentojmë për politikën, ose për drejtsin, ose të kemi një dialog që respekton ndryshimin e opinionit, por që arrin që në procesin e shkëmbimit opinioneve të nxjerrin një konkluzion që na bëj diçka të kuptojmë se cilën nga ne. Kështu që konfliktet tona nuk janë konflikte që kanë të bëjnë me këtë aspekt. Unë them se ne kemi një konflikt shumë më themelor dhe që është konflikti, them unë, që ndan vërtet një lloj botë kuptimi nga një botë kuptim tjetër që ka të bëjë me mënyrën se si duhet konceptuar natyra njerëzore. IMM thotë që njeriu është ujk për njeriu dhe kjo është një gjë që ti e gjen në gjithë tekstet e filozofisë politike nga Hobbes, nga Machiavelli, nga nuk di ç'të them. Domethënë është një ide që njerëzit nuk bëhen kurrë të mirë dhe janë gjithmonë ziliqar, e luftojnë gjithmonë njëri tjetrin dhe nuk duhet përpiqemi të zgjidhim këto sepse ne vetëm mund të menaxhojmë, nuk mund të zgjidhim. Ndërsa un kam një ide tjetër dhe besoj se natyra njerëzore ndryshon, se njeriu ndryshon me ndryshimin e rrethanave shoqërore, se gjithmonë në çdo njeri, në çdo shoqëri, në çdo kohë ka diçka të mirë dhe që ajo që ne duhet të bëjmë është të krijojmë shoqëritë e duhura që të arrijnë ta kanalizojnë këtë mirësi që gjendet brenda çdo njeriu. Dhe kjo na ndan sepse IMM thotë kjo nuk është e vërtetë, është utopi, idealizëm, nuk e di, dhe ajo ka një konceptim tjetër të natyrës njerëzore dhe kjo besoj që na çon në çështje të ndryshme politike.
politike. Por unë besoj shumë edhe tek besoj shumë tek arsyeja dhe tek kapaciteti kritik dhe tek fakti që kur ti argumenton edhe me një kundërshtar politik, arrin gjithmonë që nëpërmjet arsyes të ecësh në procesin e shkëmbimit të opinioneve. Dhe në qoftë se ti ecën me këtë proces shkëmbimi opinioneve, në qoftë se institucionet e duhura janë aty që arrin të kanalizojnë opinionet, atëherë ne të gjithë përparojmë në një farë mënyrë. Dhe kjo është edhe ai ideali demokratik në cilin unë besoj. Megjithatë, më krijohet ideja ti je një njohës shumë e mirë e Rosa Luxemburgut, po në ato pasazhe të librit kur flisje pikërisht për këto çështje që kishin të bëjnë me mandatin tënd dhe sidomos për çështjet e grave dhe lidhet me atë momentin e famshëm të grave aktiviste që vinin nga Franca, më krijohet ideja sikur të paktën të çështjet e grave ti je më afër mamës tënde që ngjan dhe me Rosa Luxemburgun sesa tek gratë franceze. Te don, ajo shprehje mamës tënde ku kam folur unë ndonjëherë për gratë dhe shpjegimi pastaj që jep ti që domethënë se si e shikonte ajo dhe çfarë mendonte ajo që gruaja është njeriu i cili duhet i marrë përsi për gjërat dhe çan ndryshimi nga të tjerët është pra ideja e barazisë që kishte ajo në lidhje të gruas me burrin nga një ide le të themi e diskriminimit pozitiv që është bërë modës, domethënë duket sikur ti je më afër kësaj sesa Ndoshta që po, edhe Rosa Luxemburgu kam iden që qaset më afër me mamën tënde. Ndoshta po, po për arsye të ndryshme. Më thonë, unë kam një bindjet e mia filozofike janë që çështjet e grave janë të lidhura me padrejtësitë shoqërore që shkojnë përtej padrejtësive ndaj grave dhe prandaj nuk ka vlen që kur neve identifikojmë këto padrejtësi që bëhen ndaj grave, ti të Rosa Luxemburgu. Themi, okay, ne kjo është domethënë shpjegimi po i Rosa Luxemburgu dhe imi domethënë është një mënyrë, nuk e di si thua, shqip interseksionale që për të kuptuar padrejtësitë në shoqëri dhe që i lidh bashkë padrejtësitë ekonomike, padrejtësitë bazuara mbi gjininë, padrejtësitë klasore, padrejtësitë raciale etj etj. Ime më kishte një ide tjetër që besoj ka të bëjë pak ndoshta me mënyrën se si është konceptuar në komunizëm emancipimi i grave, që ishte jepi gravet njëta gjëra me burrat edhe ecë përpara. Dhe skllave dhe në shtëpi. Dhe ndërkohë që gratë mbeshen si skllave në Shqipëri dhe kjo është një gjë që thuhet shumë, për shembull në Perëndim ka shumë libra, kohët e fundit kanë dalë shumë libra që flasin për emancipimin e grave në Evropën lindore dhe që në fakt nuk flasin sa duhet për faktin që vërtet se çfarë ishte gruaja brenda shtëpisë. Po, se çfarë ishte brenda shtëpisë. Domethënë gruaja vërtet në Evropën lindore ishte makiniste, infermiere, traktoriste, minatore, etj. Por në shtëpi ishte skllave dhe të gjitha mamat e shoqeve të mia ngriheshin në orën 5 të mëngjesit, bënin gjithë punën që kishin për të bërë, shkonin në shtëpi, pra masakroheshin, ndërkohë që baballarët shkonin në punë dhe vinin në shtëpi dhe prisnin kafen. Babai ishte drejtësia, ndërkohë që kam idenë që është dhe pika jote e dobët. Ka qënë dhe është, ka qënë atere, ke qënë më shumë e lidhur me babajnë. Përveç gjyshes. Nuk e di në fakt se në faza të ndryshme të jetës time kam qenë e lidhur me prindërit në mënyra të ndryshme dhe ndoshta në fëmijërinë e hershme kam qenë e lidhur me babain, tani jam shumë e lidhur me mamin dhe kam zbuluar me kalimin e kohës gjëra që i gjykoja ose që i kuptoja dhe i perceptoja dhe që i kam ndryshuar pastaj me rritjen dhe nuk mund të them që kam qenë jashtëzakonisht e lidhur me gjyshen dhe do të veçoja gjyshen nëse do të flisja për një njerëz në familje me cilin isha shumë e lidhur. Por për sa i përket prindërve, kam qenë e lidhur me të dy dhe duke menduar, duke kujtuar, duke sjell ato episodet e fëmijërisë, ka shumë gjëra që kur kam qenë vogël nuk kam kuptuar drejt dhe pastaj më janë kujtuar dhe i kam besoj se i kam kuptuar më mirë dhe kjo më ka bërë që ti shoh prindërit e mi në një farë mënyrë të barabartë dhe prandaj edhe në libër janë dy ide të ndryshme të lirisë, por për të cilat unë kam respekt në një farë mënyrë për të dyja njësoj, nuk ose them që kjo është ajo që duhet dhe ajo është ajo që i më mok ishte idenë e gabuar të lirisë dhe i matë kishte idenë e duhur të lirisë. Më thonë, si simpati politike ndoshta jam më afër me të matë, por besoj se si gjukime mbi lirinë dhe mbi sistemin e tjere tjere isha dhe jam afër të dyve njësoj. Në fund të librit thua që ky libër në fakt nisi nuk nisi si ky rrëfim që përfundoi. Por ama duke dashur të sqarosh edhe shumë pikpyetje që gjatë kohës pate edhe me njerëzit e tu të afërt, me maman apo me njerëzit e mamas e tjerë e tjerë, atëre tu desh, domethënë që të jepi një përgjigje që do ishin sa një libër dhe ky libër në fakt është ajo përgjigje. Je pajtuar tashmë me të gjithë njerëzit të cilët njerëzit e tu të afërm të cilët, dhe jo vetëm ata, po të gjitha ata që i përkasin shtresës shoqërore, nëse mund të quajmë kështu, që
kutike bërë pjesë para 90-s, pra atyre të persekutuarve, atyre të goditurve, etjerë etjerë, je pajtuar me të gjitha ata të cilët ndoshta gjatë kësaj periudhe në aktivitetin tënd kanë parë si një tradhtare të shtresës tyre? Nuk do të thosha që jam pajtuar, po do të thosha që kam hapur negociatat e pajtimit. Shpresoj që ti kem hapur negociatat e pajtimit. Dhe është një proces që edhe ky është i gjatë, është i vështirë dhe libri është një dialog. Unë shpresoj që dialogu nuk mbaron kur lexuesi, nuk është vetëm dialog me familjen time, është në një farë mënyrë me të gjithë ato që gjenden, identifikohen me çështjet dhe kanë interes, kanë të njëjtat interesa ose që duan të zhvillojnë këto temat e librit. Dhe është në një farë mënyrë një ftesë e hapur për të angazhuar me këtë ide dhe jo nuk besoj se kanë përfunduar, është një proces i hapur. Ja, unë falenderoj shumë që të kisha në Spotlight. Edhe ishte kënaqësi që në këtë takim të parë patëm dhe këtë bisedë kaq të këndshme. Besoj që do të kemi raste tjera të jemi, ndoshta kur të shkruash vëllimin e dytë, ndoshta më shpejt, nuk i dihet. Po shpresoj shumë që ky libër në fakt të ketë një fat shumë të mirë, edhe dua t'i kujtoj edhe një herë të gjithë atyre që po na ndjekin që mund ta gjeni deri ditën e diel natyrisht në panairin e librit, po pastaj natyrisht edhe në të gjitha raftet e bibliotekave dhe të librarive në Shqipëri, të lirë, të rritesh në fund të historisë, është nga Lea Ypi. Lea, të falenderoj shumë. Faleminderit juve. Mirupafshim, do të rishihemi përsëri të hënën në orën 22:30. Mirupafshim.